Njofsa spanjull pranë kufirit me Portugalin u nxor në shitje javën e kaluar për 260.000 euro. Për të njëjtin shpimse një apartament mesatar për 130 metra shkatror në Spanjë, fshati vjen me 44 apartamente dhe shtëpi, një bar, një kish, një shkoll dhe një kazern policia. Fshati Salto del Castro ka gjithashtu pamje madhnice të lumit Duoro dhe është pak më shumë se 3 orë me makinë larg nga Madridi. Por në art e tij aktual, janë një familje që e blet nga kompania spanjolle e shërbimeve komunale, Iberdola. Historia e Salto del Castros ka qenë lidhur me lumin, pasi ai u ndërtua në vitet 1950 së bashku me një hidrocentral, i cili priste rrjedhën e fuqishme të ujit. Megjithatë, hidrocentrali u mbyll në vitin 1989, si dhe shumë fshatra spanjoll, Salto del Castro humbi gradualisht të gjithë banorët e tij. Por në art e tij aktual, e morën fshatin e braktisur për ta kthyer në një destinacion turistik, por kriza financiare goditi të gjithë rajonin, duke i prishur planet. Sot familja ka hequr dorë tërësisht nga ëndra dhe kanë nxjerr këtë fshat në shitje. Rigjallërimi i fshatit disa dekada pas braktisjes pritet gjithashtu të jetë shumë i kushtueshëm. Sipas një studimi të pronarëve aktual, nevojitet një investim prej 2 milion eurosh për ta bërë fshatin operativ për turistët. Pavarësisht kësaj, pronarët kanë thënë për media spanjolle se interesi për blerje ka qenë i madh dhe se që nga nxjerrja e fshatit në shitje javën e kaluar, ata kanë marrë më shumë se 50 telefonata në ditë.